Prokuroria e posaqme po verifikon logarit bankare të ishë minisit të financave Arben Metaj pas sekuestrimit të dy vilave që dyshoj si përkasin ishë bashkëshortës edhe bashkëtuesës të ti. Kreu i spak kaltin dumani gjatë një takimi informal me gazetarët, gazetaret, tasi kjo verifikim vjen pas registrimit e 4 veprave penale ndaj ishë ministrit. Po ashtu spak thot se nuk është nevojshme të me e t'lije në kuvënd për marrën e pyretit Arbena Metaj pas i spak e spa ka në kompetencë të jetimit të ti. Përsa i përket kontroleve dhe sekuestrimi të aseteve, organi akuzës e arsuetoj me faktin se ato mund të tjetërsoheshin. Përveç Arben Ameta, që dyshoj së është i lidur më e incernatorve, një tjetër personaj e cila po i shpeton drecis është edhe administratorja Stella Gugalia. Kjo e fundit, pak muaj me parë është lokalizuar në Austri, ku bërim e zyrtare, thonë se e ka njësu një proces ekstradimi dhe Shqipëris. Përveç dy incernatorve të fjerë dhe të Elbasanit, edhe incernatorit i ranës është në nëhetim. Ndërko, SPAK shpjegon se pavarësisht hetimeve që po zhvillohen, vazhdimi i pagesave në këto aktivitete nga buxheti i shtetit janë detyrim kontraktual. Një tjetër çështje e nxit në SPAK është edhe dosja sterilizimit. Pavarësisht se po bën 3 vite nga kallëzimi, Prokuroria e shikon me shqetësim mosavancimin e këtyre hetimeve. Një tjetër hetim i nisur ka të bëjë me pronat e ushtrisë se cilat pretenduohet se si janë zaptuar nga privatet. Pas kallëzimit të Artur Meçollarit, Prokuroria ash bën lëvizje duke vendosur në sequestroportin e Sarandës. Burime zyrtare bëjnë me dije se prona i është këthyër forca vedetare dhe aty nuk mund të bët as një lojveprimi, as ga pipamje ligjore, por as teknike apo fizike.